Përshëndetje dhe mirëmbrëma të dashur të rishikonjës nga unë Edi Rama në emisionin më të dashur dhe më të ëmbël Llafosim. Para se të fillojmë në transmetimin, përfitoj dhe përshëndes të gjithë shqiptarët që na ndjekin në diasporë, veçanërisht shqiptarët e Londrës. Dhe kam dhe një dy llafe për atë Suelën, ministrën e brendshme të Anglisë, se kishte thënë që me demek dhe ka pushtuar Shqipëria me banda të kriminele. Po që, na moj Suela, po se shikon ti me. Ju prish gjitha Republikës Popullore të Shqipërisë, se nuk e doni shqiptarët juve. Nejse, pa unë burkohë, sot dua të prezentoj një mikun tim të ngushtë, që ma ka bërë zemrën malë këto ditët e fundit, para jush, Sajmir Tahiri. Ësa je, si të kam? Mi më hajt. Mirë. Hajta. Gjithë birë. Hajt mi. Vetë. Po mi. Mirë dole nga ndi. Këndër zoti. Si të pritë? Mirë. Si le ati brëndë? Shumë mirë. E, shefi, mos këtë telefonën se ka interferencë. Jo, më të shtetë, këtë mos këtë telefonën të saj mirë. Jo, më qëtë, jo, mos kam telefonë, kam këtë tu. Kam këtë se po e kontrolojshë, se nga a punot apo jo, se ka i vide gjysë, se kam nesë, pa ne. Që i ke atë pusë, saj mirë. Po i mash kjo, më se keqë. Leta një që janë këto qëra që. Jo, më se këtë për përvush a mash në baterit, që. Leta një që baterit, që të da përgjosh të një dimë. Nuk kam. Mos i be këto gjëra me mua, jo dhe një. Por nge shë qërë s'kam përgju. Do të hegjesh me të mira, po. Oj, këtë për përpër. E, si që. Mirë më hante, ja. Po njërësi, si u bërë, mirë. Po mirë që mirë më burkë, po. Po ambientove do një qika di brënda, si të du. Po që ambientove, hajtë më mos, i vite gjysë, si që ti përsh. Po se një vite gjysë më bërë, si kur. Po i vite gjysë të ti, po. Një vit i bënë me qef burë, i bëja dhe unë, ore, po. Një vit e tre muaj, po. Qërë ti bëj që kam popullin, sledot popullin vetëm se ka halle, po. Po, po, të ka taksiranti, po, që ti përsh. Edhe faleminderit njërë si fillim që nuk të regove gjë ati, ore. Po që flete pa jenë shokt me shpirë të vlajt, në që shkë më petë. Po, të marvesh, të marvesh. Si të tregoj shumë për ty. Jo, po se thash. A ti, roje, roje. Shëke urdi. Së i ramë stuje në 24 orë ka kohë për të mqit nga këtu. Pas mqiti nesër, që i visin, të që e dy usë për të ke prokuria. Mërë vesh apë. Mregull. Nese, nese, të faleminderi dhe njerë dhe... Tani, më duket si kështu si tip detyrimi, nuk është se po ta bëj për kështu, për të kthyer nderin, si thonë. Do na japësh një lek. Po po, për të zgjidh këtë duash, çfarë ministrie të duash të bëj un ministër. Do të bësh prap ministre? Po për këtë zë bëj po të them. Po mirë, faleminderit, ti rrafsh. Po ka vetëm një kusht apo? Ça do të burg prap, do bëj prap burg. Po ju se mirë, çfarë burgut, je bërë burgun tëndit. Do firmosi çfarë them un, kaq. Do më thon mund bëj burg prap. Po ju se bën bakë dhe nuk bën, po letësh. Pa di shalla. Nëse më njoftojnë nga regjia që kemi një lidhje direkte me Skype. Alo, përshëndetje, kush jeni dhe nga flisni? Përshëndetje, shefi si, njëve mira, urime për emisionin. Unë jam Gjuxhi nga rruga Jordan Misja, ore, shefi. Mundi, ti e mo. Po jo be, shefi, jam Gjuxhi, o Gjuxhi, ore. Superman, jo, shefi. Ja, u, Vanjo. E, o, Vanjuxhi. E, si, që nga po merë? Po nga 313, shefi, nga të marë. A, e mora vesh, e mora vesh. Qarë ben njëve, mira? A, të shkura, të shkura. Rosho, shefi, po ore, të gjova që e me Sajmirin, aty ma kalon do të pako. Sajmirin, na më foli se të dëgjonë, se është me viva voce. E, saj e, qarë ben, o, miro? A, gjësha me? Të gjovë, bilala. E, na ma të sa kodin e digital, mi do saj e ke venë. Kodin e digital, se kujet, aty ku isha unë e ti? Këtë që lija të ende, bre. E ke 4-2-22. Qërë do me thënë kjo? Pa dita që më arrestu në për dita arrestimit. Aha, e po rofsh, bejlela, rofsh. A si gjë? E, sa e, të të kërkoj dhe një gjë tjetëro. He? Ke një këmishë të bukur, tu të vesh në njërë vlaj kur dalë në aerosio. Qina të përtokalle me tigër? E, fikës. Pa mirë më mirë, vishë, vishë, pa se ka mundësi këto ditë mund të bashkojt dhe i shokojot të i beni, beni. E, mësë përmend e imre, se të kuptova për ka i ke lafin. Po kur tjetë aji vetë më se vishë, se më ka bollë dhuratën e më së duket si kru këshu, si ato që tja punja e jep tjerve. Jo, be kur të vija i e eqë, unë e kurose, laj e shplaj e fusë dhe do lapi, unë qartë vojtë. E, mirë, mirë, më regull, vetëm shiko, aty ke komodine poshtë brapa që ke aty mësep, ke aty i Rolexa dhe i hubljot, ato më si prek taksira se i kom bezdi. Po jo, be me vjen keqë, qartë të thuasht ti, ore. E, më mirë, më regull, shpito, ajde, jashtë i shala, edhe me katë leta. Kujdes lërë të poshtë të qërëthua, se në të mirën të ndeshtë, brendaj. Po pa me rakbe shefi se nuk flasun, unë vdese së rëfejë. Hajtë tërë të mirë. Hajtë, hajtë. Kalem pak në publicitet, sa të relaksohemi një qikë dhe kthehemi pjesën e dytë. E shkëpute, E po, po, shefi. O, ti, Eda, pa ti si ma fute mu mërlenat. Ne ishim shokë me ti, unë të bëj burgun. Po, dhe shi më sashu. Pa mirë me ti, mu më kapen foto e për s'puqe do të nëjë tjetër edhe shi që shkë më bet.
Po ti s'tua shuqyr që ta futën për shpërdorim dhe tyre, se mund t'kishe ngrën dhe trafik në ndërsh narkotike, ndërkomtar. Pa e marrë vesh, pa e marrë vesh për ti. Do kishe për një 4-5 vita, 7 vita. Një, ti rrash fali njërë për ti, se më këpon njërë. Dhe mos u anë kota një, kur bërin të qbija më shumë, rritë një, për s'bën puri për një vit burg, një vit e 3 muaj, ja. Ja, me ja, drejt këtë drejt, nejse.